Gjithçka është vërtetuar pas përfundimit të afatit të paraqitjes së votuesve të kontestuar në Republikën e Maqedonisë. Janë vërtetuar të gjitha tezat e lidhjes social-demokrate të Maqedonisë dhe opozitës, se në Republikën e Maqedonisë ka votues fantom të shënuar si votues në listën zgjedhore, të cilët janë kish përdorur gjatë kohës së procesit zgjedhor, deklaroi Oliver Spasovski, sekretari përgjithshëm i lidhjes social-demokrate të Maqedonisë. Pas afatit të paraqitjes, u dëshmuan se rreth 30.000 votues të cilët gjenden në listën zgjedhore në Republikën e Maqedonisë nuk ekzistojnë, nuk kanë mundur të paraqiten dhe me këtë është vërtetuar teza se VMRO, DPMNE-ja dhe BD-ja. Në zgjedhjet që janë mbajtur deri më tani në Republikën e Maqedonisë në mënyrë serioze kanë kish përdorur të drejtën votuese të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Duke e pasur parasysh se në mënyrë shtesë 172.000 votues janë shënuar në listë posaçme të listës zgjedhore. Pasi që gjendën jashtë të vendit, konstatohet se në Maqedoni kemi rreth 1.500.000 votues. Këto realisht janë votues të cilët gjendën në Republikën e Maqedonisë dhe të cilën mund ta shfrytëzojnë të drejtën e votimit këtu. Kjo gjë dëshmoi se nuk do të kemi një listë zgjedhore ideale, megjithatë do të kemi një listë zgjedhore shumë më të mirë prej asaj që e kemi pasur deri më tani. Dhe kjo dëshmoi se nëse do të jemi këmbëgulës në atë që kemi thënë deri në fund, ashtu si bëri LSDM-ja në periudhën e fundit, do të mund që t'i përmirësojmë punët për të krijuar kushte për zgjedhje të lira, demokratike dhe kredibile, si dhe të krijohet një shans për secilin që merr pjesë në procesin zgjedhor, tha Spasovski.